Ky shtet është sikur në kohën e Hitlerit. Gjithë ato ndryshime të shtimit të nxehtësit domin më pak se sa fëmijë më ta bën dikush. Kryeministri i takon se gruan norvegjeze edhe jamon vetes që është i aftë i Zotit me kry punë. Gjyksin e ngrenë për parë për shumë sene, e kur ta ngrenë gjyksin duhet edhe me kry punë. We never get to know the actual reasons for why they're taking these children away from the families. Unë e quëm Ramen Qaushi, këmarë për në dëshmu, dhe më thonë rastin që kemi me shtetin në vëgjes, për fmi dhe më thonë që në kanë marë shteti, pa drejtësisht. Sa fmi? Edhe pa vendim të ligjit. 7 fmi, pjallin e pare kom me grunë që kom pas shqiptare, dhe më thonë ku kom shku në Suedi, edhe fmi tjerë kom me grunë suedeze. Ne kemi kompletu familë me 4 fmi, 2 djemë e 2 qika, edhe mi konkretë në brekot. Po që aty dhe më thonë bashkur, pak para se me fillu dhe djali fundit të në qerë dhe që atjerë kanë ndërhy shteti me më në të më të më në marë fmi tjeshtë. Më një shtu tjeshtë pa kurfar bazë, visi tjeshtë për i nafë. E mos shumë të shkaku i asimilimit. Kumë një vetën që ata dojë me në menagju neve të talë. Të hujve në përgjësi, dhe më konë minë tanë me të saktu kur me flejtën gjëmë, kur më që si kur robot. Edhe dvike, pozita më konë ti kujdestor i fëmisë, ndërsa shteti prindi më konë. Na, të ishën të mitë mi që në qërë dhe në gjashtë. E për mu konë absurde, se atje linë djeli ma vonë. Si do mos që atë dimnit, dhe më tonë dhejtë sa hati u zdretke. Edhe ku erdhë ajo vizit, dhe më tonë për me në mësu për rutina, i shkonë u thecë e jugut Norvegjisë Marianne Taraldsen, dhe më tonë e uartë si punëtore të jeshtë. Edhe na i tha mirë se vene, edhe se në basë qërdës të lipshin me na vizitu, po edhe të ishim pse, pike, në tërpitje dhe parë, pse fmi nuk i qënë në gjashtë. Tash, fmi në voqë, halise në ne mui mi qënë ma heret, po fmi një vjeqë e dy, që kisha e Lionin e Dionin, nuk i qëjtë, tash, po të zdritet, e qëjtë fmi në vogël, dy vjeqë, një vjeqë, në qërdës. A që i katë muna me qënë, mas jenë ma ofër shkollës, i dojnë të këmë e fikun shkollë, edhe që aty ku i këmë tonë me të zdrit në dilit, unë i qëjtë fmi të në qërdë, ajo u skoq krejtë. E murë si mblefë dhe një notë matë që të me këqyrë ti si i huj, për do me ndru rene tona. Kur kom shku të avokati kërësorë në Venesla, ku mu nuk i kemi jetu, o shumë rëndësi që kjo, do me thoni kemi pytë, pse tom shteti, bashkë unë e gruja dhe me më shku, fmi të kemi pasë në qerdo dhe kemi vetë, pse tom shteti bën gënjeshtra, e në raport, pse kemi qëtu që mu imi dëshmu që janë gënjeshtra. Ta ky shtet është si kur në kohën e Hitlerit. Sistemin e fëmijëve, dhe më thonë, për me fëmijë menaxhimin e kanë si në kohën e Hitlerit, kanë kapacitet të nëse avnojnë gishtin një familje, me a marë fëmijën, edhe nëse e kanë pa drejtë. Ta që do më mundu, ti marrin. Norvegjinë këmë pas dhjetë vetë, me vetë dhije që si vend që pak në apështatët, popli norvegjes është shumë i mirë. Edhe kanë gjeshme një me popin e Kosovës ma shumë të sa popin suedez. Dhe njerët ma të afrën ndjekën ma shumë i zveti, dhe unë për familje teme dhe unë është ma mirë që e afrim e popullit norvegjes për fëmijët e mi, se sa e suedezër. Edhe me qëllim, dhe me vedije kemi shku për fëmijët mi linda tje, shkaku i popullit. Por për që derë shteti ashtu, u kënë e frekshme. Që sa vjeti ka nga këtë shteti norvegjes? Me 1.7 2017. Shumë ronë, të më dhe në ekstrem ronë. Nuk ka dhimë më të matë absolutisht. Të më thëmë sytë, gjithë atë në fymë, të shtime të nëzërë sytë, damin ma pak, se sa të minë me ta gërë të kush. Po, që tash, po më interesën a komunikën me fëmite? Po, komunikoj me Skype. Po. Shka jo zdojë fëmi, që shi të rajtojnë atje? Fëmit, të më thëmë, që shtë ju kanë cekë edhe ata, të më thëmë që prejnë kanë marë në një vizitu, dhe në kur ata ju thojnë, në prejnë e këta në thojnë, në banë marë tash me në vizitu, se në ka thonë barë në verëni që kini marë në vizitu, dhe më thëmë kanë malë të malë. Për me në vizitu edhe direkt, edhe Elioni të atë me jetu bashkë, po Elioni kemi pas fatë që kanë qu tetezja. Fakti që është tetezja vetë Elioni, me rogë, ku 1.700 euro tetezja për shtetit, që kujdeset për Elionin, njonin për këmjë, do në visë 3 fëmijë tash për janë jashtë familjes. Edhe kjo është një dëshmi që nuk kemi bo në kur gjo, dëmshme për fëmijë, ose i rezikojmë fëmijë si prend, kur fëmija është të motra grusë. Do më është de facto, do më që nuk ka bazë logike, do më në përmënajt mija lërë familjes, veç për i natë tjeshtë. Në këmë dashë me liju asimilim të tarë në një bo fëmijë. A keni përvu ju me ambasadën shqiptare në Norvegji, me kontakt? Po, është në Stockholm, ambasada që përfshinë Norvegji, Skandinavinë komplet, edhe më kanë thonë që pa që jenë shtetas Kosovës nuk mujë me ndërhy, edhe më kanë këshilu marë me bo në shtetësin, edhe këmë e ardhe këmi
regjistruar në shtetësinë e fëmijëve në Kosovë. Thirrja ime për ambasadën norvegjisë është që ta nalin biznesin e banë vernet sa më shpejt, më mirë është me ndal biznesin me fëmijë, se sa nalë dhe të konfliktet e urrejtjes. Kryeministrit i takon se gru norvegjese edhe jamon vetë që është i aftë i zotë me kry punë, gjyksin e ngrenë për parë, për shumë sëmë, e kur ta ngrenë gjyksin duhet edhe me kry punë. Well, my name is Marius Reikros. I'm a Norwegian human rights lawyer, and I work in particular with the cases against the Norwegian government. So, for instance, in the case that you presented to me, I'm familiar with that case. That's a child welfare case where they took the children away many years ago from this family, and they're still struggling to get them back. And this is very common in Norway that a lot of families, especially immigrant families, They have problems with the Norwegian authorities because they take the children away for very flimsy or little reasons. In this particular case, like in so many other cases, there are no particular reasons. There are some allegations presented to the family. Whether they're true or not, we don't know because they have not been proven by any court. So the problem with the system in Norway is that they take these children away from the families without any approval from or any substantial evidence. So we call this like the Norwegian authorities called they claim that these parents have a lack of parental responsibility, whatever that means. And keep in mind that this has been a very international and global issue. So do you know the reason why the Norwegian state took their children? No. And that's very interesting, very good question you're raising, because we never get to know the actual reasons for why they're taking these children away from the families. So this is not only this case, it applies to all the cases where I've seen. How can Kosovo help the Kosovo government or authorities in Kosovo? They can definitely help, claiming that this is another violation of human rights, violating our own citizens, and claim that these children should be brought back to their biological family. So by putting more, I've seen that in so many cases where the governments of put more pressure upon the Norwegian authorities, it's likely that the children will be reunited with the parents. So I can only encourage you to or try to bring this to the international top level in Kosovo.